Doktor, ka shumë njerëz që e kalojnë këtë virus, por nuk e kuptojnë. A janë njerëzit tani detyruar që të bëjnë një vizitë në doktori edhe pse ai nuk ka pasur temperaturë? Në shumë studime, edhe në praktikën time, unë kam 4 pacientë që ishin pozitiv, por nuk ishin asnjë simptom. Është një imunitet i çuditshëm që disa persona kanë fatin që e kanë, po ata janë më të rrezikshëm për ta shpërndarë virusin. Prandaj dëshira që gjithë të mbajnë maskën mjekësore është e generalizuar më për këtë punë, se ka njerëz që nuk kanë simptome as pak, e po e shpërndajnë virusin. Tani, ata kanë me historinë e tyre kontakt me persona që kanë pas COVID-19. Prandaj edhe kërkohet që ata që kanë pas kontakt, çfarë mendoj me kontaktin, edhe kjo duhet të sqarohet. Për shembull, po të kenë qenë në një distancë më pak se 2 metra, më pak se 6 ton, me një person që e ka sëmundjen, për shembull më shumë se 2-3 minuta, ka gjasa që ta kenë marrë virus. Prandaj edhe ata që kanë qenë në kontakt izoloheshin nga 2 javë. Po edhe ata prandaj po ta kenë maskën të gjithë, pa më parasysh a ke qenë në kontakt ose jo, i ke qenë i mbrojtur. Gjasa që të marrë sëmundjen është më e vogël, gjasa që të ndihmojë virusin që të multiplikohet ose të den në miliona zvoglorë. Domethënë mos i japim hapësirë virusit që të shumohet. Edhe unë mendoj se këtu është serioziteti i kësaj, përse asnjëri nga ne nuk e di ma e kemi me vete ose nuk e kemi. Prandaj është mirë të gjithë të mbrojmë. Të gjithë ta kemi maskën, se nuk mund t'i testojmë të gjithë. Amerika ka bërë 2% të popullatës testime, në Shqipëri 0.3-4%. Puna është testime të ruan për ata që janë të sëmurë, edhe për ata që kanë qenë në kontakt. Ata të tjerë që ka mundësi që ta kenë virusin, që janë potencial për ta shpërndarë, ata duhet ta kenë maskën në vetë. Ashtu që i mbrojnë të tjerë. Kjo është një luftë ku çdo njeri është ushtar. Ashtu që çdo njeri ka për detyrë që mos lejon virusit të shumohet, edhe të ecën përpara që do ta prek njeriu që nuk ka mekanizmat imunologjike të gjitha në vend për ta mundur sëmundjen. Për fat të mirë, njerëzimi e ka këtë forcë që ta fiton sëmundjen. Prandaj 95% e kalojnë mirë, e kalojnë pa probleme. Edhe ata të 5% që me sëmundje kritike nuk mbarojnë të gjithë me vdekje, po vetëm 2% që i këtij 5%. Prandaj ne gjithë punojmë për arsye se nuk e dimë se cili do të ketë një imunologji të dobët edhe do të mbaron me vdekje. Ata nuk mund ta përcaktojmë se janë jashtëzakonisht është numri i madh i markerave për të cilët ne nuk kemi teste komerciale që mund të përdorim në ditën e sotshme. Ja, kemi rastin e interleukinës. Interleukina tani ne kemi parë që bllokon interleukinën, por ai nuk është aq i suksesshëm, se nuk është vetëm gjasha, është mishi, vyshi, vjeca, 12 janë shumë kaskada të procesit inflamator që po të mungojë një pjesë sëmundja merr rrugën e fitores dëm shkaktuese. Sa kohë, doktor, rri i fshehur në trupin e njeriut ky virus, pastaj shfaqet? Po, ajo është koha e inkubacionit, zgjat prej 2 ditë deri 12 ditë. Mesatarja thonë 6 ditë, po nuk shkohet këtu me mesataren. Domethënë prej 2 deri 12 ditë, kjo është një fazë absolute që çdo njeri duhet ta di. Edhe aparatin e fortë e ka virusi që depërton, sidomos i ka qelizat sipërfaqësore, kudo që janë. Fillon me hundën, aty njerë përqendrohet, pastaj kalon në fytin, poshtë, prandaj janë ata gërbishtjet, pastaj kalon në traktin pulmonar, në rrugët e frymarrjes. Është në sipërfaqe për arsye se aty te qelizat e sipërfaqes shumohet edhe del, ka mundësi të del përsëri jashtë me kollitje, me teshtitje, me të folur, del jashtë edhe kërkon në organizëm tjetër ku do të shumohet përsëri. E prandaj duhet me ndalë këtë rrugë. Kjo e vetëm me ndalë një digë tjetër veç masës mjekësore, larjes së duarve, edhe ka
mesazhe të ndryshme. Nuk është patologjia, virologjia e virusit koronës akoma absolutisht e qartë. Në disa shkrime thotë se jeton disa orë në sipërfaqe, në disa vende e kanë gjetur edhe pas disa ditëve, numrat nuk janë akoma në mënyrë shkencore saktësisht të përdorura. Prandaj do merr një vit kohë që të dimë se a zhvillojmë imunitet, për sa kohë ai imunitet zgjat. Na duhet një periudhë kohe që të japim shënime më të sakta mbi këtë virus cilin e ballafaqim tani. Doktor, flitet në media se vendosja e aparaturave për frymarrje ka dhe probleme. A keni në sugjerimi juve për këtë, për të smurët që do të jenë ose janë në spital dhe që vendosin oksigjenin, njerëzit vdesin sepse i vjen gjumë? Nuk është një mendim që bashkohet asaj që di unë. Oksigjeni është shumë i rëndësishëm. Tani oksigjeni pa të shumë pacientë COVID-19 i kishim humbur. Oksigjeni është i dëmshëm nëse tepërohet, po. Oksigjenin janë zakonisht të trajnuar mjekët në Amerikë për përdorimin e oksigjenit. Po ishte problemi se virusi depërtonte hemoglobinën. Kjo ishte në të dhëna të reja, hemoglobina e mban oksigjenin. Tani dëmtimi i hemoglobinës shkaktonte desaturimin, dhamjen e oksigjenit, edhe aty humbeshin më shumë pacientë. Pastaj vetja gjatë luftës kundër COVID-19 nuk është nga vetë virusi, është vetë nga reagimi i trupit të njerit. Një imunitet, një hiperimunitet fillon të bën dëm në organet tjera. Këto janë momente që nuk dihet se cili person e ka mekanizmin, sistemin imun të përgatitur ta çon luftën deri në fund të fitan. Për fat mirë ky numër është shumë i vogël. Edhe studimet e ardhshme të mjekësisë sigurisht dinë se si ta klasifikojnë këtë populacion të më shumë e rrezikuar se të tjerë. Me oksigjenin është një gjë shumë e pastër. Trajnimi i personelit mjekësor në Amerikë është absolutisht i shkëlqyeshëm për manipulimin e oksigjenit dhe nevojat e saj për një trup të smur. Faleminderit, doktor. Cilat janë porositë, këshillat dhe sugjerimet tuaja më specifike për komunitetin shqiptar dhe për gjithë shikuesit e televizionit ton? Me një kënaqësi të madhe e them për arsye se kam dëshirë se gjithë ta kuptojnë seriozitetin e sëmundjes COVID-19. Për arsye se nuk e dim se cili person nuk ka aparatin maksimalisht të zhvilluar imunologjik që t'i bëjë ballë kësaj sëmundje. Ka raste ku pacientë kanë qenë të rrezikuar të humbin jetën pa asnjë komorbiditet, pa asnjë sëmundje të dytë, mendoj, në praninë të një shëndeti të plot kanë rrezikuar që të humbin jetën ose edhe kanë humbur jetën. Prandaj duhet të gjithë të mbrojmë veten, po duhet ta dimë se nëse e injorojmë mbrojtjen e vetvetes, rrezikojmë të tjerë. Do me thënë, maska është pjesë e fytyrës. Maska nuk duhet prekur, si nuk duhet prekur fytyra. Duhet larg. Alkool po të kemi në shtëpi, do të zaventson ujin nëse nuk ka ujë. Distanca 1.8 metra ose 6 këmbë mos të injorohet as pak. Edhe të ndihmohen ata që janë të smur me izolimin e tyre në dhomë të veçantë. E kështu, mendoj se në këtë mënyrë fitoria do jetë e pashmangshme. Kishte diçka tjetër, doktor? Unë mendoj se nuk duhet të injorohen simptomet më të lehta apo të paraqiten. Si humbja e shijes, humbja e nuhatjes, kokëdhimbjet, gërbishtja e fytit. Këto janë simptome që janë treguar se janë serioze. Në disa vende 30-40% të simptomeve fillojnë në këtë mënyrë. Prandaj në rastet e para të tilla ata duhet të kërkojnë këshillën e mjekut. Po, duke i ditur këta simptoma, në disa raste nuk ka edhe ilazh përkatës. Ilazhi përkatës është laj duart, lo fytyrën me maskën mjekësore, dhe ke kujdes kur peshesh dhe kur politesh, do ta di se ata
pilkat e pështymës që shkojnë larg deri në 2 metra. Edhe tani njohja e disa studimeve që u injoruan fillimisht edhe ishte gabim i madh i Universitetit të Princetonit, tregoi se këta grimcat e pështymës mund të rrinë në ajër deri në 3 orë. Pastaj kjo u injorua me të madhe. Tani një studim vetëm ekziston para disa javësh, erdhi se mund të ndrojë më shumë se 6 minuta. Nuk është një kohë e vogël ku në 6 minuta ndrohet lëvizja e njerëzve e popullatës në vend. Prandaj, po ta kemi maskën me vete, nuk do i bëjmë nder virusit që të depërton trupin tonë, të hyjë si 100 e të delë si 100 milion. Po ta bllokojmë këtë, e kemi fituar luftën me koronavirus. Doktor, të falenderoj për kohën e çmuar që i dhurove Komunitetit Shqiptar të Amerikës, njëkohësisht edhe për sugjerimet, këshillat për të gjitha ato që solle dhe informacionet të vlerë. Të falenderoj edhe me shpresë të shikojmë përsëri në një bisedë tjetër kështu nga afër. Shikues të nderuar, ju falenderoj edhe për vëmendjen dhe mirupafshim në emisionin e radhës COVID-19 me një person tjetër.